Dita nisme diell, por moti merr kthesën e papritur orët e pasdites, ja si parashikohen temperaturat ditën e sotme. Vjen rritja më tej me vlerave barike gjatë orëve të paradites, duke sjell dominim të kthjellimeve në pothuajse të gjithë territorin. Kjo situatë qëndrueshme atmosferike do të jetë prezente deri pas mesdite, ku pritet zhvillimi i vranësirave duke gjeneruar shira si fillim në zonat malore, veriore dhe gradualisht do të përfshi pjesën më të madhe të territorit. Megjithatë, shira do të jenë në sasi të pakta. Temperaturat e ajrit do të ulen lehtë në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius deri në 27 gradë Celsius. Era do të frye lehtë në tokë dhe në det me shpejtësi 35 km/h nga drejtimi i veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzimin 3 ballë.